Të dhënat e Guardia di Financës, si përfaqe e kultivuar me hashash në vitin 2013, ishte 323 hektar në Shqipëri, nga cilat policia deri në shtator, kur kjo qeveri ka marrë detyrën, kishte shkatruar vetëm 7.5%. Janë 932 ton në 2013-ën. Si përfaqe e kultivuar në 2015-ën, 44 hektar, ndër cilat policia ka shkatruar 96%.